Și con nivel a tot diferența me noi mes mes squad mes një mleçesh më të mirë të Spanjës dhe dhe rezervave janë vogla po. Po. Janë gjithë lojtarë të niveleve që losin në Champions League, lojtarë që losin në nivele shumë të ngjashta. Sigurisht që ka ndonjë specifik të vogël ndallimin e tyre, por në aspektin e intensitetit, në aspektin e mënyrës lojës, a do të losin me të njëjtin form, do të los sepse e tillë është edhe strategjia e trajnerit spanjol. Jam i sigurt që diferencat janë shumë vogla dhe sigurisht që ato mundën me kanë shumë maturitun me demonstru të rënjerit që dhe ne jemi gati. Pra, në qovë se ato sigurisht nuk marin përgjithsit, kanë me nga ba shumë që shtirë punën. Edhe ndoshta me formacionin më të njërë, Spanja mund të ishte sot ma e lehtë se me formacionin e dytë tyne. Sepse është një lloj impenjimit ndryshe kur e mendon që ke ndeshje të tjera shumë të rëndësishme dhe duhen energji shumë të mëdha për me përballu edicionin e evropianit, i cili jam i sigurt që Spanja është e përgatitur me shku deri në fund. Vada, duke ndalur te 11-ja jon, shohim njëherë vetë, do ta bëjmë ne punën njëherë mirë, pastaj do shpresojmë në një tolerim të vogël nga Spanja. Çfarë duhet këtë parasysh 11-ja që do zbresi sot në fush? Pra si duhet luaj sot Shqipëria? Luft, mendoj që për çdo top duhet luftojnë. Kjo është, po fitum dy luftimet, po ishim maturitur, po ishim... Ne duhet me kenë maturitur, se kena, është neshja nështë ma rëndësishme në historinë e futbolit shqiptar. është neshja ma rëndësishme ekipit kombëtar, për të kualifiku për në dëmantur në tjetër është që sigur që kjo është neshje jeta vdekje. Gjdo gja duhet me lanë fush me marë rezultatin që neve në nevojitet. Gjemët janë flitet për ushtar, për nuk është në pytje ushtëria këto, në pytje është lufta. Edhe ka shumë ushtar që edhe nuk luftojnë, për në këtë situatë duhet 11 luftetarë që luftojnë. Vada, kush duhet jetë 11 luftarë që duhet zbresin në fush? Unë menoj që përveç Gjim Shitit që është si tush generali ose luftetari ma i rëndësishëm e ekipi kombëtar, gjdo luftetar tjetër që kanë përbërë ekipi kombëtar janë me diferenca shumë vokla ose të barabartë. Në pytje është mentaliteti që ato kanë të regu dhe serioziteti që Silvinho ka pa gjatë edhe impenjimi që ka pa gjatë dyre ditëve të stërvitjes. Pra është në qeshtë pytje karakteri, sepse karakteri është shumë i rëndësishëm, karakteri egoist kryon probleme në grup, kurse karakteri që punon për skuadrën është shumë e rëndësishëm. Neve kena lojtar me cilësi të ndryshme, por në përfundim të po të analizosh diferencat janë shumë vogla të ekipi kombëtar mes një mleqës të parë dhe aty në që janë rezerva. Pyetja është uria që ato do të tregojnë. Shpresoj që Silvinho gjen ato lojtarë që me të vërtetaj mund të menojnë për me marrë maksimumin kësaj neshje. Kjo është një neshje tipike, si që ajo neshja që ne kishim me polakte me qek në eliminatore, që askush nuk besote që ne mund të dalim para tyne. Edhe në këtë neshje nuk ka njëri në Evropë që menon që Shqipëria ka shanse, pra duhet tjetë ajo surpriza e kandshme, e bukur me në një gol veçantë, nuk e di, duhet me kenë diçka speciale me fitu me Spanjën. Vata, për Shkodranët e tu...